Veç largimit të banorëve vitet e fundit, banorët e mbetur në fshatin Kovashic të Dibrës përballen me probleme të shumta. Një ndërmadhore që renditin këta banor është ndotja e rrjetit të ujit të pishëm. Zeni Ashari thot se situata është e tillë prej kohësh, ndërsa nuk është marrë asnjë mas. Jashari shton se ujin e pishëm e sigurojnë nga burimet natyrore, pasi kanë frikë të pinë nga uji i rrjetit të ujësjellësit i cili ndotet nga ujërat e zeza të Maqellarës. Të njëjtin shqetësim e ngren edhe banorët të tjerë të këtij fshati, por ky nuk është problemi i vetëm për banorët e Kovashicës së Maqellarës. Ata kanë kërkuar vazhdimisht sistemimin për ujërat e ndotura, por deri tani kanë marrë vetëm premtime në fushata elektorale. Ne kam prunë një gjamia, ne kam njënë. Premtime ka plot, po punë kërkun. Na prunë dhe gjavorë fjellat dhe sa për dhe qaku fjellat se e shtrumën e kur gjë hiqë. Na përzinjët më njëtë pista dhe Maqellarës. Ka që përzinjën e mush më ujnë qeshëm vjetër. Më mush më ujnë të qeshëm atë që jenë këtu. Po e ma të vëtëm për dërë. Për të pi më shumë qeshëm vjetër. Po, shumë me shishëm i bidora me gjëna. Dhe va bëjmë këtë, dhe va bëjmë matë, dhe u pastrim blomët, dhe bëjmë këtë, dhe bëjmë matë, asin punë s'kanë bërë. Po, kemi pasu. Shumë probleme, si dhe mas me ujrat e zeza. Me ujrat e pishëm, që kemi qesmat, ne me ujrat e zezat Maqellarës, marim ujt e pishëm. Ujrat e zezat Maqellarës përzien me ujrat e pishëm të fshatit tonë. Po, kemi shku në komune, kemi bë problem. Gjithandej, nuk kemi se kemi një sukses në këta ankesat që kemi bë. Ujrat e zeza, jë, që kush kërkojnë? Direkten, në marë në fshatin Kërqisht. Se kemi qezmën la, po shumë, edhe shkojmë një o lartë marim ujtë pishëm. Ne pëthmuemi prej ujtë pishëm, pika e parë. Ujtë, ja ku është. Me një shpenzim shumë të vogël, ujtë pishëm vjen në fshatë. Kujdim, ne unë për vete jem e smunë. Unë marë mjekim. Ujrat e zeza, të Maqellarës futen në qezmën, ujnë e qezmën thonë që është nartë. Edhe fshati s'po e përdor për të pijat uj. Fshati e në Katandis, kush në merë Maqellar uj, kush merë në Kërqisht, kush kemi në qezmën të vjetër poshtë, po unë s'mund vi prej qezmës me ujnë në dorë, se me s'mund. Jam me tension, jam me zemër, jam me mjekime, meret frimatuar nartë, ne po vdesëm për uj. Jemi janë ku, nuk kanë dhjerë asë një gjë. Këto kanë qënë disa nga arsye që shumë banor të Kovashicës janë larguar duke e braktisur ata. I fshatë, unë jetë ujtë pishëm s'ki minje, në përtimi unë jetë pista fshatit. E në unë jetë dhe dhe si kimi kërkun. Fshatit që nga i braktisur komplet. Me shpesht e vjetër këmi me të unë. Ska të rritu. Sa banor kanë qënë para vitit 90? Para vitit 90 kanë qënë meret vesht, sa të dush. Këmi pas shkollën neve dhe me 4 klasa, ka 30 nëzonë si klasë. Na e ka me 4 klasa ka 10 nëzonë. Ka një, 3. Unë të miti kom të tre fëmit me fëmijë e mbriasht. 3 sajnë është dhe bënë, pa punë, pa kur që është dhe bënë tuaj. E ne që jemi këtu mërmi me një gjëtë gjatë, me një gjëtë me kalju, është dhe bënë. Fshati Kovashic është shumë pranë Maqellarës, por ashtu si në shumë fshatrat të tjerë, edhe këto investimet kanë qënë të pakta.